Rritja e temperaturave gjatë kësaj periude ka sjellë një rritje të lehtë të virozave testines në urgjencën e spitalit të Delvinës. Sipas mjekut të Nikolin Kote, me ardhjen e sezonit të verës, ka patur më tepër pacientë që kanë marrë ndihmë për urgjenca kardiologjike, por dhe dëmtime gjatë aksidenteve. Ka rënë numri i virozave gripale dhe të pjesës që kapin aparatin e mushkërisë, por më njëherë me hyrjen e nxehtësisë, domethënë me hyrjen e sezonit veror, filluan gastroenteroza, që të thotë pacientët paraqiten me të zakonisht simptomat të traktit të tretës, me të vjella, diare. Kemi edhe urgjenca kardiologjike, kemi urgjencat e traumat, të aksidenteve. Vazhdimisht kemi mini kirurgjit, domethënë dëmtimet e vogla nëpër duar, anësi, gjymtyr, pjesë të tjera të trupit. Kote theksoi se numri i pacientëve të cilët paraqiten pranë urgjencës shkon në rreth 30 vizita në ditë, ndërkohë që shumë qytetarë të tjerë përveç urgjencës i drejtohen edhe qendrave shëndetësore. 30 vizita në spital bashkë me terapi. Përjashto edhe faktin që kemi edhe pjesën tjetër të mini kirurgjisë, dhe atje mund të jenë diku te 10-15 ose sipas ditëve, plus dhe vizitat që këto urgjencat që bëhen me ambulancë në territor, jo në spital. Ndërkohë që bluzat e bardha apelojnë se në këtë ditë të nxehtë, qytetarët duhet të bëjnë më tepër kujdes dhe të marrin mjekimet e duhura.